E në zonat që sot u dhichen nga Talibanet, ndër vite kanë punuar me mira Kosovar. Ata kanë shkuar kryesisht në përmjet kompanive të mëdha Amerikane duke shërbyrë për periudat të gjata. Kronika si el e një Kosovari që kishte punuar si kontrol aeror në Afganistan. Kjo është qyteti Mazari Sharif në Afganistan. Brenda ti funksionon të një nga bazat më të mëdha ushtarake Gjermane në kampin Marmal. Për më shumë se një vit, si kontrolor aeror në këtë kamp në Afganistan, punoj edhe dritë të rozhitia. Pavarësisht asaj se në një zonë lufte, punë në Afganistan, dritë e vlerëson krejtës ishtë normale. Një ditë e jam, jamja ka qenë shumë e zakonçme në Afganistan, me të mëjmë e thonë shlirë që Uh, ok, unë nëse më dalë kur jashtë bazës, kam atëru në bazë, kam plet uh, kohën e kam kalu në bazë, dhe kur ka ardhë kohë, a marë në pushim, ose me u këthy krejt prapë prej bazës, edhe e më këthy. Por, a ishte rezit puna në një zonë ku konfliktet po thuaj se ishin të përditshme ndërmjet Afganëve dhe Talebanëve. Shpesh herë këtë në gjarje, dhe më thonë që ka ndodhë në Afganistan, i kam kur kam folë me të shpistan. A e pe që ndodhë po unë me thonë drejten nëse si këmë lezu lajmet edhe si këmë një atë më rranan kam pa pësillot. Dritro për gjatë një viti që ishte bashkëpunuar me kolegë Afgan, e me të cilet ka kontaktuar pak dit më parë, pasi talebanët morën në kontrol Afganistanin. Mirë jemë, mosë brengos në shpesoj që shpejt do të formohet një qeveri e re, kaqë, më besoj që ata janë shumë të kujdeshën me gjithse si kategori E, janë ndoshta ma të rezikum të jenë kategori që kanë punu për qeverin e tynë dhe kanë punu me Amerikanë, ta shumë në me paramëndu vetë që fa janë prej e, Talibanve. Si dritërë ka me mira Kosovar që ndër vite punoni në Afganistan. Në vitin 2011, Instituti Gap kishtë realizuar një hullumtim, si pas të cilit nga Afganistani Kosovarët në total marrin 50-55 milion euro brenda vitit.